tak. Sa të mirë ka e këtë. Qyre, inshallah hajr pra po thëm, për hajr u koft. Veç ky po dojka ty fort tale. Shumë, Se m'ja prish Sahitit halo ku është nuk ka ndodhë pa helikopter. Po Hasimja ku është me Hasimën? Hasimën. Po. E kemi pak një problem të vogël. I vogël. Çfarë probleme tash t'ja dominon dyja tash a çka puna? Jo, jo, mërsajt, po si t'i ndali dyja, jo, të lutem mos u tall, po Hasimja, si ta them? Ku Hasimja? E Hasime, budallit, zde. Hasimja ishte në laborator, Po? e piu një lang, një komponim timin edhe u bo plump. Këtë vjersha të mira, i ka vjersha të mira. Qysh marrë burë, bëhet një insan një plumb, që e të folë?